Pyetja në Selajdinit, thëtë selam aleikum në Shqipëri, është duke u folur rreth mundësisë ndërtimit avarezëve murale. Çfarë thotë Islami për këtë çështje? Po, është e vërtetë se kjo është domosdoshmë një aktualitet, edhe ne kemi përcjell ajo çfarë është diskutuar edhe nga ana atyre komunarëve apo atyre njerëzve të cilët kanë propozuar këtë formë të varrimit, po edhe prononcimet e komuniteteve fetare, atyre musliman, katolik edhe ortodoks i kemi përcjell, dhe me sa kam kuptuar ne varret morale janë ato varra të cilat pas për shkak të thotë të mungesës së hapësirës, në vend që njerëzit të varrosen në dhe, varrosen do thotë në formë do thotë horizontale, do thotë dhe bëhet një lloj muri dhe aty vendosen varra të rënd dhe pastaj ajo muroset. Pavarësisht ajo në varre do thotë të vonshme, me një fjalë do thotë të vjetra, që zhvarrosen njerëzit eshtrat e tyre dhe vendosen në formë do thotë të murëve dhe pastaj ajo si themi ne cementohet apo betonohet dhe ashtu lihet për mos me marr hapësirë më shumë. Kjo nga vështrimi islam, themi se nuk është do thot një zgjidhje dhe nuk është e lejuar. Për faktin se neve duhet ta kemi parasysh se besimtari apo njeriu pasi që të shkojnë nga kjo jetë, duhet varrozet në dhe. Dhe domthonë se kjo është e drejtë e secilit njeri që të ketë të thotë një hapësirë në tokën e Zotit madhërisëm, që aty ta gjej paqen dhe aty do thotë të prehet, që neve e dim se ajo fazë e jetës apo ajo fazë e kohës që njeriu pas vdekjes është jeta e berzahut që quhemi dhe është jeta në varreza, dhe ajo duhet do thotë të bëhet në këtë rast duhet bëhet varrimi në varre do thotë në dhe e jo në ndonjë formë tjetër sikurse që janë varret morale apo djegja e kufomës dhe forma të cilat mund t'i përdorin disa kultura apo disa ideologji tjera që në islam nuk janë të pranuara. Prandaj themi se kjo formë nuk është zgjedhje. Zgjedhje mund të jenë për arsye se arsyetimi këtyre njerëzve që kanë bërë këtë propozim është fakti se janë duke u ankuar nga mos ekzistimi i hapësirës dhe neve shohim se arsye për këtë nuk janë do thotë se kemi shumë varre, por është arsyeja se është një lloj teprimi i zbukurimit të varreve dhe marrja e hapësirave më shumë se që janë të nevojshme për të varrosur një person dhe kjo shkakton pastaj që varreza do thotë marrin hapësirë më të mëdha se që mund të marrin, po është edhe arsye tjetër se njerëzit kur kalojnë në alternativa mendojnë se nëse importojnë do thotë eksperiencat të kulturave tjera ajo është e mjaftueshme e në këtë rast për ta më e favorshme është do thotë që të importojnë ide dhe metodologji që i përdorin disa njerëz që nuk ka dyshim që janë do thotë nga perëndimi është fjala do thotë nga Evropa apo edhe ato vendet te Atlantikut, por ato do thot ata njerëz që kanë bërë zgjedhje të tilla, kanë bërë konform do thot ideologjisë së tyre, konform do thot fesë së tyre e kështu me radhë, prandaj un e di rastin konkret se vet komuniteti katolik ka pranuar këtë formë të varrimit për arsye se si duket që kanë përputhje me mësimet e tyre, në anën tjetër komuniteti ortodoks nuk ka pranuar për arsye se nuk është e njohur kjo metodë tek ta. Prandaj edhe ne si musliman nuk duhet ta huazojmë do thotë këtë metodologji se nuk është në përputhje me metodën si bëhet varrimi tek muslimanët, mirë po mund të hulumtojnë në alternativa tjera, cilat janë e para, do thotë që të mundohem të paksojmë atë mbi ndërtimin e varrezav apo zbukurimin e tepruar të tyre, rrethimin do thotë me temel të varreve të familjarëve e kështu me radhë, se këto të gjitha shkaktojnë do thotë zgjerimin e tepruar të vendeve, pastaj mund të jetë alternativë edhe hapja e varrezave private që njerëzit do thotë të varrosen qoftë edhe me pagesë, nëse dëshiron do thotë të merr ndonjë hapësirë edhe të varroset, mund të jetë alternativë tjetër edhe të varrosen përmbi ato varre, duke u munduar do thotë bëhen disa forma dhe metoda të cilat janë të lejuara dhe këto dietarë islam kanë fol do thotë qindra vite më herët se si mund do thotë rivarrosen njerëzit e kështu me radhë.
Prandaj duhet të shikon alternativa tjera e mos importohen do thotë to forma të cilat nuk janë në përputhje me metodën islame. Unë vetëm këtu duhet ta cek një do thotë një çësje jo e drejtë e kësaj metodologjie, për arsye se apo çësja e tyre është propozimi i tyre mbështetet në atë se ato varra të cilat nuk janë të njohura, me një fjalë nuk kanë familjar dhe nuk kanë nuk ka kush i ruan ato të zhvarrosen dhe ato të vendosen në mure, kurse varrët e reja të vendosen do thotë në vend të tyre. Dhe kjo është një padrejtësi që u bëhen atyre të cilët janë të paaft apo të pamundshëm të flasin për veten e tyre dhe nuk ka kush prej të gjallëve që do të fletë për ta dhe atyre të bëhet të padrejtë që të zhvarrosen, kurse këta tjerë të cilët kanë të afërm dhe janë do thotë nga aspekti material kanë mundësi të ndërtohen varrezat e tyre, do thotë këtyre tu jepet drejta që tu azën vendin atyre. Kjo është domthonë një padrejtësi që u bëhen atyre njerëzve, edhe pse nëse kanë shku 20 vit, 30 vite më herët, duhet të respektohen, për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë me një hadith, thyerja e ashtit të njeriu të vdekur është njëjtë sikur se thyerja e ashtit të njeriu të gjallë. Prandaj ato varre, do thot importimi atyre varrave, marrja nga vendi i tyre, domthonë u shkakton edhe thyrje, edhe shumë do thot gjëra të këqija që aludon do thot në mos respektimin atyre njerëzve, edhe pse kanë shkuar nga kjo botë shumë vite më herët, besimtari nuk duhet jetë ta ketë atë çështje ndaj atyre njerëzve në përgjithësi. Zoti i di më së miri.